13 korrik 1709, Gjermani. Juan Maria Farina është fabrika me vjetër e parfumeve në botë e cila u themelua në Köln. 13 korrik 1859, Itali. Del në treg numri pari gazetës së përditshme italiane, La Nazione. Ajo botoi në qytetin e Firenzes. 13 korrik 1878, Gjermani. Nënshkruhet traktati Berlinit në bazë të cilit vendoset që Serbia të jetë plotësisht e pavarur. 13 korrik 1908, Komiteti Olimpik Ndërkombëtar vendosi që gratë të konkurojnë për herë të parë në lojrat olimpike moderne. 13 korrik 1930, zhvillohet për herë të parë Kupa e Botës në Uruguay, në atë kohë për shkak të distancave të largëta, por edhe për shkak të pakënaqësive të europianëve, merrnin pjesë shumë pak shtete. Kjo kupë u fitua nga vendi pritës. 13 korrik 1977, Shtetet e Bashkuara, bllokaut total i New York City, i cili zgjat 25 orë dhe shkaktoi plaçkitje të shumta dhe trazira të tjera. 13 korrik 1985, Paris, ukrainasi Sergei Bubka, u bë atlet i parë i cili arrin të kaloj pengesën e 6 metra në kërcim së larti. 13 korrik 2001, Moskë, Komiteti Olimpik Ndërkombëtar jep të drejtën Kinës për të zhvilluar lojrat olimpike të Pekinit 2008. 13 korrik 2014, Gjermania mundi Argentinën 1-0 duke arritur të fitoj Kupën e Botës në Brazil 2014. Ky është kampionati i katërt në historinë e Gjermanisë. 13 korrik 1927, ka lindur në zonën e Dugagjinit shkrimtari, akademiku dhe albanologu shqiptar Martin Camaj. 13 korrik 1942, Shtetet e Bashkuara, ka lindur në Chicago aktori i njohur amerikan Harrison Ford, i cili ka luajtur edhe rolin e Indiana Jones. 13 korrik 1988, ka lindur në Kin Ping Ping, ai ishte 74.64 cm gjatë, duke mbajtur kështu rekordin botëror si njeriu më i shkurtër në botë, Ping Ping, i cili u nda nga jeta në vitin 2010.